tek protesta, edhe pastaj dua t'ju pyes pak edhe për Bashën, meqense sapo e ka nisur komunikimin me gazetarët, por diçka më ka mbetur me rak dhe dua t'i rikthehem. Zhvendosemi pak tek fjalimet. Ose do mundohesh të shpëtosh fyrën të institucionin duke zbatuar ligjin dhe duke çuar para drejtësisë Elo Mediaën. Rrugë të mesme Luka, o do bjerja e Dindumani, o do bjerja Elo Mediaën. Ndërkohë, qytetarë, juve e thirrje që këtë aksion ne ta vijojmë edhe më fort. Botë duke numruar se sa protestues dalin. Duhet t'i përqësojmë ata që dalin, sepse janë zemra e Tiranës, janë krenaria e këtij qyteti dhe po bëjnë një betejë për 1 milion banorë, jo vetëm për veten e tyre. Unë ju ftoj që bashkohemi në protestën e radhës, e cila do të ndërtohet nga policit që do të flasin pas neje dhe i garantoj të gjithë qytetarët e Tiranës, jo vetëm ata që votuan opozitën dhe që kanë zgjedhur të votojnë opozitën dhe moralin këtë vend, por gjithë qytetarët e Tiranës, za ata që besojnë mbase dhe provokohen shpeshherë dhe i han mashtrimet edhe të mediave të blera nga aparati i senatorit dhe të kësaj bashkie, që ne këtë betejë po e bëjmë edhe për ju, për të vendosur një standard në Tiranë për cilin të gjithë duhet jemi krenarë. Çdo pushtetar që vjedh taksat e qytetarëve, që i fut në xhep duart qytetarëve, pa rëndësi ka gjyrimi i tij politik, duhet të mbajë përgjegjësi para ligjit. Dhe në këtë rast, në asnjë mënyrë, hajduti më i madh që ka parë ky vend, që quhet Elon Mediaj, nuk mund dhe nuk do të amnistohet. Fitore, fitore, fitore! Ju faleminderit! Duket sikur i themelimet e kjo pjesë e opozitës ka nisur tashmë fushatën, janë qytetarë apo edhe zyrtarë të rithemelimit, lëvizje socialiste të partisë së lirisë në protestë.